Ikën Miroslav Lajçak dhe emri më i lakuar orët e fundit është ai i Borut Pahor, ish president, ish kryeministër i Slovenisë. Është lakuar nga gazeta kryesore slovene Delo, por si është pritur edhe në Prishtinën zyrtare dhe pse një zyrtarizim të emrit të tij ende nuk ka në fakt. Kandidatura e Pahor, le të themi, është një nga më seriozet deri tani që kemi dëgjuar, që pas lajmit të largimit të emisarit Lajçak, ashtu sikur se ju tha që nuk ka një, le të themi, një kandidaturë zyrtare dhe nga Prishtina nuk kanë preferuar ndoshta të flasin paraprakisht. Megjithatë, në ditët e vjetra mund të ketë ndonjë koment lidhur me këtë çështje. Mirë po, besoj që në parim do të ishte një kandidaturë e pranueshme për Prishtinën zyrtare pasi plotson disa nga kërkesat, të cilat ne kemi dëgjuar të artikulohen nga liderët e shtetit. Nëse të pyes kush është Borut Pahor, sepse emër i panjohur nuk është në fakt. Jo, është një politikan me një karrierë të gjatë në vendin e tij. Pra është një politikan që ka mbajtur të gjitha postet më të rëndësishme në Sloveni, kryetar kuvendi, ish kryeminist, president, po ashtu dhe deputet në Parlamentin Evropian, gjithashtu dhe në Parlamentin e vendit e tij. Është një njerëz që e njeh shumë mirë rajonin, por sidomos vendet e cilat kanë dalë nga ish Jugosllavia. Ndryshe nga Lajçak, në fakt që vinte nga një vend i cili ende nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës, Slovenia e njeh dhe madje edhe vetë zoti Pahor, edhe si kryeministër, por edhe si president, ka qenë mbështetës i madh i procesit të zgjerimit, apo jo? Besoj kjo shihet me sy të mirë, të paktën nëse jo nga politika e Prishtinës, nga analistët, sa i takon lakimit e emrit të tij, apo jo? Për parasysh që ju përmendet, pa tjetër që po, për pos mbështetjes për zgjerimin e temi, ai ka qenë kundër edhe idesë shkëmbimit të territorëve ose rishikimit të kufive, nëse kujtohet pa disa vitesh, për një non-paper i cili u tha se ka origjinën pikërisht në Sloveni. Ai kishte qenë kundër, duke thënë se kjo do të provokonte lufta të reja. Temi është edhe një qëndrim i kreve aktual të shtetit të Kosovës, të cilët nuk pranojnë të negociojnë asnjë lloj ideje për shkëmbime territoresh. Gjithashtu, ajo çfarë pritet le të themi nga Prishtina zyrtare është një emisar i cili do të sjellë një dinamik të re në këtë proces të dialogut, pra një plan të ri zbatimi ose gjithsesi që njihet si plan sekuencimi, ku palët do të marrin përgjegjësi dhe paralelisht do të kryejnë edhe obligimet e tyre dhe më pas do të marrin edhe shpërblim që parashihet në marrëveshjet e tyre. Për ta thjeshtuar, është nuk duhet i kërkohet vetëm Kosovës të themeloj asociacionin, ndërsa Serbia të tolerohet që të votoj dhe të lobëj kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, që është një shkelje flagrante e marrëveshjes bazike dhe asaj të orit.